Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirëplotit. Falënderimi plotit qoftë Allahut, krijuesit të gjithësisë, paqja dhe shpëtimi i Allahut qoftë mbi të dërguarin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij dhe mbi shokët e tij, dhe mbi të gjithë ata që ecin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtarë, a dini se muji i Ramazanit quhet ndryshe edhe muji i durimit? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith e tij na tregon se shahru sabr wa thalathatu ayamin kulli shahrin sawmu ad-dahr. Pa kush agjeron muajin e durimit dhe 3 ditë nga çdo muaj konsiderohet sikur ka agjëruar gjithkohën. Pra Ramazani është muaji i durimit. Allah i madhëruar, i cili është i plot, është perfekt, është pa të meta, është i pastër, është i lartë madhëruar. Allahu xhaleshanuhu i ka obliguar robërit e tij, e krijesat e tij në ato obligime dhe detyra të cilat janë perfekte, janë të plota dhe kanë një funksion gjithëpërfshirës. Një ndër ato obligime të cilat Allah azza wa jall na ka ngarkuar që nëse ne i kryejmë si duhet, nuk ka dyshim se rregullon gjithë qenien njerëzore. Agjërimi i Ramazanit është në mesin e obligimeve islame, është një obligim shumë i veçantë, sepse vërtet Allah i madhëruar në Kur'anin famlar na bën qartë urtësinë e obligimit të kësaj detyre, duke thënë, po që keni besuar, ju është bërë obligim agjërimi, siç ka qenë obligim edhe për ata që kanë qenë përpara jush, në mënyrë që të bëheni të devotshëm, pa të përkushtuar. Megjithatë, detyra kryesore ose funksioni kryesor i këtij obligimi është stërvitja, kalitja e durimit të njerëzit. Durimi është një cilësi shumë e veçantë për racën njerëzore. Durimi është një prej moraleve më të larta. Nëse njeriu stoliset me këtë cilësi, nuk ka dyshim se gjithçka në këtë botë do jetë lehtë për të. Do jetë e kapërcyrshme për të, dhe ai do të ketë sukses. Allah i madhëruar në Kur'anin famlar e përmend këtë cilësi rreth 100 herë në Kur'an përmendet pa fjala durim, që të durojnë, ata që durojnë. Me të vërtetë durimi Allah xhaleshanu është me dërmtarët e të tjera. Pra kur Allah i madhëruar e përmend shumë një cilësi, tregon për vendin dhe pozitën e lartë që ka te Allah i madhëruar. Siç e përmenda, agjërimi është lidhur direkt me cilësinë e durimit. Nuk ka adhurim tjetër në Islam i cili kërkon më tepër durim se sa është agjërimi. Sepse ne kur agjërojmë, pavarësisht se agjërojmë në kohë të ndryshme të vitit, në verë, në dimër, në pranverë, në vjesht, por për të marrë në kohën më gjatë, për shembull në verë kur agjërimi shkon ndoshta deri 20 orë, pra kërkon që njeriu të durojë 20 orë. E nuk ka adhurim tjetër që kërkohet ky durim. Sepse kur falim namaz, për shembull namazi më i gjatë, farz, është namazi me 4 rekat, cili nuk gjatë më tepër se 5 minuta. Por agjërimi kërkon me të vërtetë një durim shumë të gjatë. Prandaj edhe Allah i madhëruar e ka dolluar mbi gjitha obligimet e shtylla të tjera të Islamit. Sepse Allah i madhëruar, siç tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thotë, agjërimi është imi dhe unë e shpërblej atë. Po të gjitha durimet e i bëjmë për hir të Allahut dhe janë të Allahut xhaleshanu. Por kur thotë që agjërimi është imi dhe unë e shpërblej atë, tregon se me të vërtetë ka një pozitë të lartë Allah i madhëruar. Pra kur jemi agjërueshëm dhe sidomos në kohë verët kur dita është e gjatë, tregon se besimtari duhet durojnë shumë gjatë. Dhe ky durim i gjatë ka dhe shpërblimin e madh. Pra, Ramazani është muaji i durimit. Ne kur agjërojmë, durojmë për hir të Allahut xhaleshanu. Durojmë urinë, durojmë etjen. Por kryesore është që kur jemi agjërueshëm, ne durojmë ato epshet tona, ato veset e tjera, që njeriu mos i shpërthejë ose mos i veprojë ata. Dhe ky është qëllimi i agjërimit. Sepse Allah xhaleshanu kërkon që njeriu me kryer, që besimtari kur e kryen një adhurim, e kur e kryen një obligim, të ndikojë diçka, qoftë nga ana shpirtërore, qoftë nga ana trupore, nga ana shëndetësore. Pra duhet që kjo detyrë që kryen njeriu, e kryen besimtari, duhet të jetë funksionale. Me të vërtetë, nëse ne agjërojmë ashtu siç kërkohet nga ne të agjërojmë, nuk ka dyshim se njeriu për 30 ditë, pra me kalimin e muajit të Ramazanit, e muajit të durimit,
nuk ka dyshim se njeriu ka për të perfeksionuar moralin e tij dhe sidomos cilësinë e durimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se agjërimi nuk është vetëm nga ngrënia dhe nga pija. Agjërimi është nga fjalët e kota dhe veprat e pahishme. Dhe këtu thot pejgamberi sallallahu për të treguar sekretin e këtij obligimi, kësaj detyre thot, nëse je agjërueshëm dhe dikush tregohet ignorant ndaj teje, pra të fyet, tregohet i pasjellshëm ndaj teje, atëherë ti thuaj, unë jam agjërueshëm. Po le ta imagjinojmë pak. Pra nëse njeriu për 30 ditë me rresht ka këtë mentalitet edhe agjëron në mënyrë të tillë, pra sado në jetën tonë përditshme, kur dikush ndoshta na bën që të acarohemi apo të zemrohemi, dhe ne frenojmë këtë zemrim, e frenojmë nervat tona, nuk ka dyshim se njëri për 30 ditë do rregullojnë zemrimin e tij. Pra do të komandojnë dhe do të kontrollojnë zemrimin e tij. Dhe ky është qëllimi kryesor. Pra duhet që agjëruesi kur agjëron të ketë kujdes, siç e përmend nga hadithi i pejgamberit alayhis salam, të mos rri vetëm pa ngrënë dhe pa pije. Pra të mos të frenojë veten e tij nga ushqimi, nga pija, por kryesore është të frenojë veten e tij nga fjalët e kota, fjalët që dëmtojnë, fjalët që janë të pahishme dhe nga veprat që nuk duhen. E nëse ne veprojmë, pra agjërojmë në mënyrë të tillë, nuk ka dyshim se do përfitojmë nga agjërimi. Dhe përfitimi më i madh është në këtë botë, duke rregulluar sjelljen tonë dhe moralin tonë. Se mas studimeve, nëse një person e kryen diçka nga 5 deri në 7 javë, pa kryen një lloj veprimi ose kryen një aktivitet nga 5 deri në 7 javë, ajo aktivitet pastaj i bëhet diçka ngjizet me sjelljen e tij dhe moralin e tij dhe bëhet e pandashme. Pra ne kërkohet që njeriu kur është agjërueshëm të durojë. Dhe kryesorja është që gjatë agjërimit të përmbajmë veten tonë. Është për të ardhur keq nganjëherë kur dëgjojmë që njerëzit rrinë agjërueshëm, por akoma nuk e kanë pastruar të folurit e tyre. Akoma nuk kanë pastruar ndoshta edhe veprat e tyre. E për çfarë rrinë agjërueshëm? Pra, Ramazani është muaji i durimit. Ne durojmë për 30 ditë durojmë pra që edhe pse kemi etje dhe kemi uri, durojmë për hir të Zotit. Edhe kjo me të vërtetë e forcon trupin e njeriut. Ne për 30 ditë durojmë dhe nëse gjatë gjithë vitit syni jonë mund të ketë parë diçka që nuk duhet, atëherë duke e mbrojtur syrin për 30 ditë, sigurisht që mas kalimit të Ramazanit ne kemi shumë të lehtë për të larguar pastaj nga ato që nuk duhet të shikojmë. Po kështu edhe nëse ne durojmë dëgjimin, me thënë duke mos dëgjuar gjëra që nuk na përkasin ne, ose duke mos dëgjuar gjëra të cilat dikush flet për dikën tjetër. Pavarësisht se ato tingëllojnë në vesh, ne nuk i kushtojmë rëndësi. Por nëse 30 ditë me të vërtetë e ruajmë dhe durojmë me dëgjimin tonë, nuk ka dyshim se pas kalimit të muajit të Ramazanit do të kemi shumë të lehtë pastaj. Nëse ne për 30 ditë durojmë që të mos flasim në mënyrë të pahishme, të mos flasim, mos shqiptojmë qoftë edhe një fjalë të vetme që nuk duhet, që nuk është prej etikës dhe edukatës së muslimanit. Nuk ka dyshim se me kalimin e muajit të Ramazanit do ta kemi shumë lehtë, e kemi pastruar veten tonë, e kemi pastruar të folurit tonë. Por kjo është ajo që kërkohet me agjërimin, kjo është ajo që Allah xhaleshanu ka vendosur në këtë obligim shumë madhështor. Por thot Allah i madhuar, ju ka bërë obligim në mënyrë që të bëni të përkushtuar, e ky është përkushtimi. Por ky është përkufizimi i përkushtimit, që njeriu të jetë korrekt në atë që kryen, të jetë korrekt në shikimin e tij, në dëgjimin e tij, në të foljet e tij dhe gjithë veprimtarinë që kryen. Allah i madhuar, siç e përmenda në fillim, e ka përmendur shumë herë fjalën durim në Kur'an. Madje e ka konsideruar këtë cilësi prej gjërave më madhështore. Thot Allah i madhuar në Kur'an, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa laman sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur." Nuk patjetër ai që duron dhe fal, ajo padyshim është prej gjërave më madhështore. Pra durimi dhe falja është prej gjërave më madhështore. E të dyja këta janë të lidhur me agjërimin. Pra në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i cili tha, nëse dikush është agjërueshëm dhe drejtohet ignorant ndaj teje, pra flet me fjalë të pahishme, sjellet në mënyrë jo të durë ndaj teje, ti thuaj jam agjërueshëm. Pra ti je duke dëruar, plus saj edhe e fal për hir të Zotit, ti ke bërë jo vetëm ke agjëruar, por ke bërë një vepër shumë madhështore, e cila tek Allah xhaleshanu ka shpërblim shumë të madh.
Madje në Kur'an, durimi jo vetëm se ka si cilësi e mirë dhe përmendër, por Allah shoqëron nganjëherë me një emër tjetër, një cilësi tjetër kur thotë sabran jamila. Pra, me durim të bukur ose të mirë. Jo thjesht duke duruar. E durimi i bukur dhe i mirë do thotë që ke duruar ndaj atij tjetrit dhe e ke falur atë, e ke toleruar atë. Pra, ja ke bërë halal atij. Përsëri janë shumë ajete, por përmend disa prej tyre, ku Allah i madhëruar përmend durimin dhe shpërbimin që ka. Po në surën Yusuf, Allah i madhëruar thotë, me të vërtetë ai që është i përkushtuar, pa ka frikë Zotit, dhe doron Allahu nuk ja humb shpërblimin bamirësve, njerëzve të mirë, pra atyre që durojnë, atyre që sillen mirë. Allah i madhëruar thotë, patjetër do të shpërblim ata të cilët kanë duruar dy fish, pa me dy shpërblime, për shkak të asaj që kanë punuar. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtarë, të mos e shpërdorijmë agjërimin ton me diçka kaq të vogël. A dini se ndoshta me një fjalë mund ta kemi prishur agjërimin, me një shikim mund ta kemi prishur agjërimin, me një dëgjim që nuk duhet mund ta prishim agjërimin, ose me një vepër tonë të hiqshme mund ta prishim agjërimin. A nuk thot pejgamberi alayhis salam shumë për agjëruesve nuk kanë nga agjërimi i tyre përveç etjen dhe urinë. Pse? Sepse ata nuk janë ndalur nga fjalët e pahishme, nga fjalët e kota. Nuk janë ndalur ndaj veprimit të së keqes. Nganjëherë ndëgjojmë njerëz të cilët thotë e kam prej agjërimit, nuk mund të përmbaj nervat, e kam prej duhanit, e kam prej kësaj, e kam prej aksaj. Ai ka gabim. Allah i madhëruar nuk obligon diçka të padobishme. Allah i madhëruar na ka obliguar me atë që përsos qenien tonë. Agjërimi është prej këtyre obligimeve të cilat kanë ndikim dhe efektet më të madh. Nuk ka dyshim se namazi është shtylla kryesore e fesë, por agjërimi është shumë i veçantë. Ne agjërojmë, pra ne durojmë nga mëngjesi deri në darkë. A dini se çfarë do të thotë që të duroj njëri për hir të Zotit, ndoshta në mesin e verës, në mesin e vapës 20 orë? Pa ka shpërblim më të madh. A duhet që njëri të tregohet neglizhent dhe ta prishin këtë durim, dhe ta prishin këtë shpërblim të madh me një fjalë të vetëm që mund ta thojnë para iftarit, ose me një fjalë që mund t'ia thojnë dikujt, ose larg qoftë me një përgojim që mund t'ia marrë nga dikujt? Pa ta agjërojmë edhe të përfitojmë prej agjërimit, sepse nuk ka si agjërimi, nuk ka obligim, nuk ka detyrë në Islam e cila ka lidhje dhe stërvit durimin se si është agjërimi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, nuk ka mirësi dhe dhunti më të madhe që është dhënë dikujt se sa durimi. Madje thot, kush kërkon të durojë, Allah i madhëruar jep durim. Pra, të mos thojë dikush që nuk i përmbajnë nervat. Kështu më ka krijuar Zoti. Allah i madhëruar thot, kush kërkon të durojë, unë i jap durim atij. Dhe është mirësia më e madhe. Nëse dikush dën që ta përsosin këtë cilësi, pa ta përsosin durimin e tij, le të agjërojë siç duhet. Le të agjërojë ashtu siç kërkohet prej nesh, siç na ka porositur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E duke treguar, siç e përmend edhe një herë për shpërblimin që ka agjërimi edhe për ndikimin që ka te durimi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, pra çdo punë e birë të Ademit është e tij. Përveç agjërimit, është imi, pra thotë Allah i madhuar dhe unë e shpërblej. E kur ndonjëri prej shtetit agjërueshëm të mos flas fjalë të pahishme, dhe të mos bërtas, pra të mos e ngri zërin e tij. Nëse dikush e shat ose e godet, pra qellon, atëherë këto le të thotë unë jam agjërueshëm. Pa shikoni se çfarë kërkohet prej nesh, jo thjesht që të rrim pa ngrënë dhe pa pirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se Allah i madhuar nuk largohet prej nesh. Allah i madhuar nuk largohet prej shpërblimit që bën ndaj robët e tij të bindur dhe besimtar, derisa robët të mërziten. Pra të mos heqim dorë, të mos e prishim agjërimin pak para iftarit, duke folur diçka, duke ngritur zërin, duke u nervozuar, sepse gjitha këto e cenojnë agjërimin. Gjitha këto nuk japin efektin. Pra, nëse një person agjeron në një mënyrë të tillë, domethënë agjeron vetëm nga ushqimi dhe nga pija, por nuk agjeron nga fjalët, nga shikimi, nga dëgjimi, nga veprat e këqija, është njësoj si një person i cili mjeku i ka rekomanduar disa ilaçe, disa mjekime, dhe ai nuk i kryen ashtu sipas porosive apo recetës së mjekut. Ato nganjëherë vetëm që nuk të bëjnë dobi, por ndoshta mund të dëmtojnë. Kështu është edhe agjërimi. Pra, Allah i madhuar thotë në Kur'an, o ju që keni besuar, mos u bëni se që e prish tjerën e saj
duke e drellur fort. Pra, ke punuar mirë, e ke punuar mirë, e ke përsor sa punë, pastaj shkon e prish atë. Mos e bën një tjetër. Edhe pejgamberi sa më thot, Allah i madhuruar nuk mërzitet ndaj jush. Pra, nuk e largon shpërblimin ndaj jush derisa ju të mërzitet ndaj tij. Dhe vepra më e dashur tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pa qenë që është e vazhdueshme. Pa nuk kërkohet durimi në sabah, në sufër apo në drekë, por durimi kërkohet gjatë gjithë ditës. Kjo është ajo për të cilën Allah i madhuruar e ka vendosur agjërimin. Edhe një herë, vëllezër dhe motra besimtarë, jemi në muajin e Ramazanit, i cili quhet ndryshe muaji i durimit. Është trajnimi më i mirë që njeriu mund t'i bëjë vetes tij, është ky muaj. Pikërisht në këtë muaj të begatë, në këtë muaj të mirë. Nëse dikush don që të stoliset me durimin e tij, ata përsosin në këtë cilësi, le ta praktikojnë brenda kësaj periudhës. Është periudha ku mëshira e Allahut, e falja e tij, e mirësia e begatit tij janë të pafundme. Janë shtuar shumë fish deri në atë saqë nuk e dinë shpërblimin e tyre. A duhet që njeriu të tregohet neglizhent? A duhet që njeriu ta humbi këtë mirësi e begatit të madhe? Përse të tregohemi të pavëmendshëm ndaj këtij shpërblimi të madh? Prandaj le të agjërojmë dhe gjatë agjërimit le të durojmë. Le të durojmë të mos flasim keq. Le të durojmë të mos shikojmë ata që nuk duhet të shikojmë. Le të durojmë duke mos dëgjuar ata që nuk duhet të dëgjojmë. Le të durojmë edhe me sjelljet dhe veprimet tona. Nëse agjërojmë në një mënyrë të tillë, nuk ka dyshim se kemi përfituar shpërblimin më të madh që Allah i madhuar ka vendosur për ndonjë obligim. Është një shpërblim i cili nuk ja din askush se sa i madhështor është ky shpërblim. Mjafton që Allah i madhuar ka caktuar një derë të veçantë në xhenet, që është dera e agjërimit, e quhet Rayyan. Elusim Allah i madhuar na bën për atyre të cilët durojnë. Elusim Allah i madhuar ta bën për atyre të cilët përfitojnë nga durimi dhe pikërisht përfitojnë nga agjërimi dhe përfitojnë cilësinë më të mirë që është durimi. Elusim Allah i madhuar na ndihmojë, të na forcojë që të durojmë, në mënyrë që me kalimin e muajit Ramazanit ne kemi përsosur moralin dhe kemi përsosur sjelljen tonë. Allah i madhuar na pranoft agjërimin e gjithë adhurimet tona. Zotit i madhuar lutemi që të largojë këto sprova të mëdha që kanë kapluar mbar botën. Zoti na fal, ta mëshiroft. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin.